Në kuadër të muajit të librit në Bibliotekën Publike të Qytetit Marin Barleti vijojnë aktivitetet e ndryshme kulturore kushtuar librit, duke e kthyer këtë muaj në festë të dijes dhe kulturës. Biblioteka në të vërtetë e feston muajin e letërsisë ton vitin, është gjithmonë e hapur pritse aktiviteteve që kanë të bëjnë me gjitha grup moshat, me fëmijët, me të rritun. Veçanërisht këtë muaj nuk kanë mungu aktivitetet për fëmijë, ku në qendër janë të ftuar shkrimtar të letërsisë për fëmijë. Pjesë e këtyre takimeve janë është edhe argëtimi, ndërkohë vazhdon gjithmonë klubi i librit për fëmijë, aktiviteti i përçdojavshëm detektiv të vegjël, klubet e librit për të rinj dhe për të rritun. Pjesë e organizimeve të muajit kanë qenë edhe aktivitetet me shkollat e mesme, ku në qendër ka qenë krimtaria e trive. Ky muaj do të kulmojë me një festival mbar kombëtar letrar, ku në qendër do të jenë 12 autor dhe tema do të jetë letërsia shqipe pas viteve 90. Muaji tetor për Bibliotekën Marin Barleti kulmon me organizimin e një festivali letrar mbar kombëtar, i cili do hapet në 2 ditë, 31 tetor dhe 1 nënor. Festivali ka në qendër diku rreth 12 autor, shkrimtar dhe poet, të cilët besoj do jenë një thirrje interesante për letërsinë në qytet. Pra ka me qenë një mundësi e mirë për lexuesit edhe dashamirët e letërsisë për me taku poet, shkrimtar, me bisedu me ta, mu njoft, me pas librat e tyne, me i ni, ndërkohë që e përcjellin letërsinë e tyne. Dhe një pjesë tjetër e rëndësishme e këtij festivali do jetë edhe një panel diskutimi, tema qendrore të cilit është menuar me kanë letërsia shqipe mas viteve 90. Këto aktivitete synojnë të nxisin dashurinë për leximin dhe librin dhe të krijojnë një hapësirë të gjallë kulturore ku dashamirësit e librit mund të shprehen, të frymëzohen dhe të shkëmbejnë ide.